Miqtë e emisionit Fol, ju përshëndes nga Kuksi. Ndodhem në një fshat shumë të bukur, një fshat alpin, 800 metra mbi nivelin e detit. Quhet Mamës. Në fakt, rruga për të ardhur deri në Mamës është vetëm 5 kilometra nga rruga e kombit. Por vetëm emri mund të ketë rrugë, sepse rrugë s'ka gjikundi. Është dram, skëter. Është një përzierje, dheu, zhavori, çakulle, gropa. Dhe vish me makinë vogël, takon së dokartin. Banorët këtu ankohen vazhdimisht, 30 vite që luten për një rrugë. Dhe nuk është një rrugë për një fshat, por është një rrugë për një aks që prek mbi 10 fshatra. Nga Myçmamzi deri në Arrën. Pra është Surroj, është Çinamaku, ka shumë fshatra. E pyetja madhe është si u lanë gjithë të fshatra pa rrugë. Po premtimet, janë bërë shumë premtime në çdo mandat. Vinë, premtojnë, thonë banorët, situata e njëjtë, nuk hedhin një karrocë zhavor. Shikoni vetë, shikoni makinat sa vuajnë në këtë rrugë çdo ditë. Tani, unë kam marrë disa prej banorëve. Kuptohet, jemi në fshat, si që them gjithmonë, njerëzit kanë punë, kanë halle. Ata që mundën të ngjejmë në fshat, i kemi këtu, në një ambient improvizuar për emisionin ton. Gjithmonë, ju kujtoj se si është rruga, se me sa vështirësi makinat lëvizin në këtë rrugë, është hall më vete. Sot është mirë, po kur bie shi si bëhet rruga. E pa kalueshme gati. Banor, faleminderit. Faleminderit që jeni me mua sot. Tani, komplimente për fshatin, fshati bukur bab. Si që kam thënë dhe i herë tjetër ku kam qenë këtu në Çinamak, tu duhet kishte bujtina. Jo akoma në 2025-ën diskutoni rrugën, apo jo? Ata kena problemin më të madhe. Atë, si të quajnë? Dan Selmani. Mbaj pak afër, lutem. Dan Selmani. Sa vjeç je po? Afër 80. Mashallah, edhe 100. Kanë kaluar. Edhe 100. Jetë e shëndet. Tani si është puna e kësaj rrugës, se gjithmonë e pyes rrugën, po njëri më thot ndryshe, njëri ndryshe. Rruga siç e pat edhe ju, edhe shifet vet, rruga s'ka ku shkon ma keq e ma. Rrugë ka emrin, se rrugë s'është shteg. Po këtë rrugën ato jeta. Ma shumë problema se makinat u coptutën. Ne s'ka kush me në ardhë, edhe me pa qef me ardhën, të ne kemi njës poshtë, tani... Po? Rruga thot problem, E nuk vinë fare, Jo, s'vinë, jo. Kam unë njës të mi nga Shkodra e Tirane, ka që 3 vjetë, s'ven kush me në. Vinë deri në Kuks, kthejnë rruga sundali, makinat njëra. Do më thënë një shkoni i takonin Kuks? Se kështu i bi? Atje kena takimin, ku, mamës, ja, të shpia, ja, bas. Edhe kjo është shumë problem. Jo sot, po kjo hubon që 30 sa vjetë si boni kjo demokracia, se le për para për e lamë, se ishte si ishte i tjetër. Pra kështu nuk ka pasur asnjëherë dritë shprese për këtë rrugë? Jo, premtime plot. Kush ka premtuar bab? Sa mban mend ti? Premtues? Vallai këto premtu kanë kret, po këto kohë të fundit si kanë ardhur, në fakt kam qenë, po më thanë të shokët si kanë qenë. Ka qenë i të kekë ministre Balluku. Ai ka qenë Balluku këtu? Po, ka qenë këtu, ka premtuar edhe ka ik. Ka morë votat të në ik, i shkën punë vetë. Tani është në hall tjetër, apo? Po, në hall, po nëse kena bo, vetë e ka bo veti. Po? E ka bo veti vetë, nëse kena bo që ka mënu me hangë shumë. E qa ju thanë këta tani? Të tharë rrugën e keni të bëme, mas votimit, vërtën puna. Qa viti ju a kanë bërë të premtim? 3 vjetë ku këto. 3 vjetë? 2023. Po, 2023. E mblodhi fshatin këtu edhe? Jo sa imi ne, po i gjithë fshati. Takim me ato kandidatë të qaker ato. Unë sot erdha për takuar burrat e zonës e Gran, nuk më nxorën takim ande nga Mamza. Dhe takova vetëm burrat, po më shanë gjitha hallet. Por ne kemi ardhur kryesisht këtu për t'ju thënë që Albert Halilaj, që është kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Kuksit, ka mbështetjen e plotë të qeverisë shqiptare. Ka mbështetjen për të bërë projekte të reja që kërkohen nga komuniteti dhe ka mbështetjen për ta bërë këtë qytet
të banueshëm, për ta bërë këtë qark të jetueshëm. Shpresa nuk kena. E kuptoj. Kur ra shiu para ca ditë si u bë rruga, se më thanë që u bë keq fare. Skandal, traktori ka arë ka rafshu pak. Keni gjetë mirë ju sot. Kemi gjetë mirë, E keni gjetë mirë ju sot. Se e paguat të lek që mirë. erdhi bashkia apo e bët vetë? Jo, vetë. Kena investuar na. Vetë me lekët tuaja. Me lek. Ajo firma na dha traktorin, faleminderit, e falenderojmë, po. Pra është një firmë që ju ka ndihmuar. Se duhet t'i themi gjitha. Po, na ka dhënë traktorin. Është i privat. Privat. Falenderojmë se çdo njeri që bën një akt mirë duhet falenderuar. Na s'u bësh, s'bëhet me krah ajo, me krah su pak, ja kanë shulur rrugë, ka rafshu. Se ka qenë edhe më azise sot. Edhe më keq. Po i kam paca pamje të televizioneve lokale dhe po si ja bëni ju kur është kohë e keqe dhe keni edhe hall shëndetësor? S'ka çfarë bëj. Ku të rrim. A vjen ambulanca? A hyn ambulanca këtu, e keni pa ndonjëherë? Vjen. Vjen, ë? Vjen, po, vjen. Ka hyr. Po, ka hyr. Kjo është gjë e mirë. Çfarë janë kushtet tona? Gjë e mirë. Pasi një ca kalamaj këtu. Ti bëj një plan në fëmijëve, nëse është e mundur. Para di vitesh në 120 zanë s'kam. Pak janë të qau pak tash, po pritujës, po. Kanë rënë, ka rënë numri. Se puna jonë, se kena pa, ka 7. Mirë shqyqyr i madh që keni shkolli, se... Faleminderit, bab. Faleminderit.